Misionin Jeta në Kosovë. Sonte do të diskutojmë lidhur me atë se çka do të bëjnë qeverit në Prishtinë dhe Beograd që situata e sigurisë të shkoj e qetë në javët që vijojnë. Çka do të ndodhë me sërbet e Kosovës në rast të shpalljes së pavarësisë? A ka qeveria e Kosovës plan për të kontroluar çështjen e sigurisë dhe a ka plan qeveria e Serbisë për ta bërë këtë? Çfarë politike do të bëjë qeveria e Serbisë në Kosovë në vitet e ardhshme? Çfarë përkraje do t'u japë sërbëve të Kosovës në periudhën që pason? Dhe në të kundërtën, çka do t'i ofrojë qeveria e Kosovës sërbëve të Kosovës që t'u zëvendësojë shërbime që ata i marrin prej institucioneve të Serbisë? A do të kemi në fakt një situatë që sa herë që shqiptarët dhe sërbët të jenë në fuqi në Kosovë, të tjerët do të formojnë institucione paralele? Për të diskutuar këtë, jemi në lidhje të drejtë për drejtë televizive me Beograd, me përfaqësues të qeverisë në Prishtinë dhe Beograd dhe analist të pavarur në Prishtinë e Beograd. Janë këta: Astrid Saliu, këshilltari i qeverisë Thaçi gjatë fushatës zgjedhore; Ylber Hysa, analist i pavarur politik; Dušan Prorokovic, sekretar i Ministrisë së Serbisë për Kosovë; dhe Goran Svilanović, analist politik në Beograd dhe ish ministër i punëve të jashtme në Serbi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Zotni Saliu, të filloj me juve. Cilat janë përgatitjet që po bëjnë Kosovë lidhur me shpalljen e pavarësisë? Çka duhet të kenë parasysh institucionet kosovare në javët që vijojnë lidhur me siguri? Po ju me siguri tashmë vetëm jeni të informuar edhe nga mediat për gjitha ato që qeveria është duke i ndërmarrë dhe që po punon në drejtim për të menaxhuar situatën pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Mirë, po ajo që është problem që do duhet të menaxhohet gjatë kësaj kohe është, do të thotë, përpjekja që të bindet opinioni se deklarata e pavarësisë ose akti i shpalljes së pavarësisë nuk nënkupton edhe njohjen e pavarësisë. Kështu që këtu kemi një hapësirë të manovrimit deri tek njohja dhe kjo situatë është tetë e ndihshme dhe këtë situatë qeveria synon ta menaxhojë. Synon ta menaxhojë në kuptimin që deklaratën e pavarësisë ta festojmë në formën më shumë ceremoniale se sa në format tjera, do të thotë, në të cilat mund të eventualisht situata të del prej kontrollit. Zotni Hysaj, në këtë fazë bota do të shikoj ashtu siç ka bërë presion edhe deri më tash se çka do t'i ofrojmë sërbëve të Kosovës avangjard. Domthon syt e botës do të jenë ndoshta se çka do të bëjnë sërbët në këtë kohë. Çka mund të presin sërbët e Kosovës gjatë periudhës së shpalljes dhe pasaj? Po më lejoni që në fillim të theksoj një fakt i cili besoj në shumë mënyra do ta lehtësoj përgjigjen për këto pyetje, dhe kjo është që me sa po shohim nuk kemi të bëjmë një shpallje unilaterale të pavarësisë, ndonse pavarësia gjithmonë shpallet në mënyrë të njashme. Më shumë do të kisha thënë që flasim për një shpallje të koordinuar të pavarësisë, dhe kjo vetvetiu ngërthen dhe nënkupton që në këtë proces jo kosovarët vetëm do ta bëjnë këtë punë, po në fakt një dakordim dhe koordinim shumë të ngjeshur me Perëndimin dhe kryesisht me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkinë Evropiane, dhe s'do harruar që këto përgatitje tashmë po ndodhin në teren, dhe NATO-ja, sidomos prakfori në Kosovë, është shumë i angazhuar rreth kësaj çështje, dhe edhe mesazhet pozitive që po ju dërgon komuniteti serb këto ditë në fakt janë në funksion të kësaj që të tregohet që nuk po do të fundi botës, se të ke fundit kjo është një diçka e pritur, tashmë që sa vjet, mos harroni, është ndoshta kapitulli fundit i librit të dezintegrimit të Jugosllavisë, ka filluar pikërisht këtu, duket se po mbaron këtu, dhe nëse kështu kuptohet, besoj se do të jetë më lehtë për të gjithë, pra edhe për serbët e Kosovës. Unë konsideroj që serbët e Kosovës ta kanë kuptuar mesazhin nga dezintegrimi i Jugosllavisë dhe nuk do të lejojnë që të jenë ndoshta viktime disa qasjeve të cilat do të dëshironin të instrumentalizonin ata për qëllime ditore politike. Konsideroj që ky mesazh do kuptuar drejt nga të gjithë. U mbetet shumë qeverive, shpresoj edhe në Beograd, por sidomos në Prishtinë, që me këto mesazhe konkrete pozitive të jenë sa më në kontakt me serbët e Kosovës, që ata ta kuptojnë më mirë këtë situatë. Zotri Përkorović, si do të reagoj qeveria e Serbisë nëse këtë vikend shpallet pavarësia e Kosovës? Pre svega hvala na
pozivu da gostujem u vašu emisiju. Mislim da bi jednostavnije bilo da smo gospodin Svilanović i ja došli u Prištinu nego da se ovako, nego da komuniciramo preko video linka, ali Srbija će iskoristiti sva pravna, politička i diplomatska sredstva kako bi adekvatno reagovala. Srbija će poništiti odluku o samoproglašenju nezavisnosti od strane parlamenta u Prištini. To će sa sobom povući i niz konkretnih mera koje će se ticati uspostavljanja organa naše uprave na Kosovu i Metohiji, tamo gde je moguće, i de facto mi ćemo posle 17. februara, pošto je to datum koji se najviše spominje kao datum donošenja odluke u Prištini, imati dve vrste institucionalnog paralelizma na terenu i jedan inokosni organ. Te dve vrste institucionalnog paralelizma su institucije vlade Kosova koje će funkcionisati, ali i institucije države Srbije koje će funkcionisati, i druga vrsta paralelizma su misija Evropske unije koja će funkcionisati i misija UNMIK-a koja će funkcionisati, sve uz jedan inokosni organ koji će predstavljati KFOR. Šta će nam to doneti u narednim mesecima, ja u ovom trenutku prosto ne mogu da prognoziram, zato što je još uvek mnogo pitanja, a ipak malo odgovora. Najviše pitanja je vezano za međunarodno prisustvo, kako će izgledati relacije UNMIK, Evropska unija, kako će doći do tranzicije nadležnosti, ko će biti za šta odgovoran i kako stvari budu tekle, kako više odgovora na postavljena pitanja u narednim mesecima budemo imali, tako ćemo moći da govorimo o okviru u kojem će funkcionisati Kosovo i Metohija. Za nas je ova odluka nelegalna. To što je nelegalna ne podrazumeva samo jedno političko saopštenje za javnost ili oštru reakciju pred Savetom bezbednosti. To podrazumeva niz konkretnih mera koje se moraju primeniti i koje su u sličnim situacijama primenjivane svuda u svetu. Gospodine Svilanoviću, kako mislite, u stvari, šta će Kosovo da znači za Srbiju u ovim razgovorima sa Evropskom unijom? Kako će to ići sledećih meseca i godine možda? Dobar dan svima u studiju. Želeo bih da pozdravim vaše goste. I hteo bih da kažem da sa pažnjim slušam ovo što je govorio gospodin Astrid, savjetnik premijera, o toj potrebi da građani Kosova, Srbi, Albanci, shvate da se preko noći neće tako mnogo promeniti. Dakle, da ta odluka, deklaracija o nezavisnosti o kojoj se govori, ili eventualno deklaracija o tome da će nezavisnost biti proglašena nekog kasnijeg datuma, jer nisam siguran o čemu se u stvari u ovom trenutku radi u Prištini. U svakom slučaju, neka odluka će uslediti, i to se govori čak narednih nedelja. To neće biti odluka koja će dramatično preko noći da promeni stanje na terenu. I dopustite mi da, nisam imao prilike da se obratim kosovskoj javnosti, Srbima i Albancima, da probam da vam kažem vrlo otvoreno da budete spremni na jednu složenu situaciju, veoma, veoma složenu situaciju. Mislim na sledeće. Posle proglašenja nezavisnosti čuli smo upravo gospodina Prorokovića o tome da je vlada Srbije spremila konkretne mere kojima će reagovati, uključujući pravne političke odluke o tome da to ne prihvata i da se time ne slaže i da poništava tu odluku, uključujući naravno i konkretne mere koje će verovatno uticati na promet ljudi i roba u narednom periodu. Ostalo šta je u tom paketu ja ne znam. Ali u svakom slučaju ono što mislim da je sada već poznato, to je sledeće, i bilo bi dobro da kosovska javnost počne polako da prihvata novu realnost. Isto tako mislim da i srpska javnost treba da se pripremi za novu realnost, a bit će bolno i za jedne i za druge. Verovatno više za Srbe na Kosovu i za Srbiju kao državu. Prvo, mislim da bi trebalo da shvatite da će, što se severa tiče, situacija de facto ostati nepromenjena. I mislim da ne treba da imate očekivanje da će biti moguće uspostaviti i funkcionisati na način na koji vlada Kosova funkcioniše u drugim delovima Kosova, na severu Kosova. I mislim da bi bilo dobro da u tom smislu i kompletna međunarodna javnost, a i vlada Kosova, shvate da je dobra odluka vlade Srbije da otvori kancelariju na severu i tamo gde može u drugim delovima Kosova. Jer odgovorna je vlada Srbije i bolje imati odgovornog sagovornika s kojim se ne slažete u čitavom nizu stvari nego neodgovornog, odnosno sagovornika koji nije na bilo koji način odgovoran, ljude koji prosto na tom prostoru žive. Dakle, mislim da je dobro da prihvatite komunikaciju sa
organima vlade Srbije gde god su oni prisutni. Drugo, mislim da bi trebalo da budete svesni da će sa proglašenjem nezavisnosti, a u sledeće priznanje čitavog niza država iz Evrope i Sjedinjenih Američkih Država i drugih država izvan Evrope, verovatno, situacija sa dolaskom Evropske misije koja će zatim doći postati jako komplikovana, ali bi bilo dobro da se pripremite za tu novu realnost. Biće tri stuba efektivne vlasti na Kosovu. Prvi stub činit će vlada Kosova i ona će razvijati bilateralne odnose sa zemljama koje budu priznale Kosovo u oblastima u kojima je to moguće, ekonomija, poljoprivreda, kultura, zaštita životne sredine, sport i tako dalje. Čitav niz oblasti je tu i to nije malo. Drugi stub vlasti biće, s obzirom da opstaje rezolucija 1244, UNMIK, možda u smanjenom sastavu, ali ipak pod zastavom Ujedinjenih nacija, će neko prisustvo biti i ono će biti vrlo značajno zbog toga što će UNMIK s jedne strane, odnosno rezolucija 1244, omogućavati prisustvo NATO-a, sa druge strane, praktično sva multilaterala, to znači prisustvo Kosova na regionalnim sastancima, kao što je Pakt stabilnosti, sutra Regionalni savez za saradnju, Centralna evropska inicijativa, SEK i tako dalje, nabrajte, ili u svim drugim međunarodnim organizacijama, dakle cijela multilaterala, u stvari će ići pa onako kako ide i danas, tu se gotovo ništa neće promeniti. To konkretno znači da ako će za stolom sedeti predstavnik vlade Srbije, to znači da će predstavnik Kosova sedeti za table na kojoj piše UNMIK povlaka Kosovo i drugo, bit će dopušteno da govori samo strancu, onome ko govori i u ime UNMIK-a ili eventualno u kasnoj fazi, ukoliko to Srbija prihvati, onome ko govori u ime ovog evropskog prisustva. Dakle, kompletna multilaterala i kompletna bezbednost biće u rukama NATO-a, odnosno Ujedinjenih nacija. Što se tiče trećeg stuba vlasti... Mi ćemo se vratiti na ovu temu, samo da vidimo kako je situacija zapravo na terenu, šta ljudi misle u tim mestima za koje ste pričali. To šuhim, se čkame nujn, njerst na teren, ku situata e sigurisë do të jetë më ndihshme në javët që vijojnë. Të gjitha urat në botë përdoren për një lidhje komunikimi sa më të mirë. Mirë po, kjo urë simbolizon ndarjen jo vetëm të qytetit të Mitrovicës, por edhe ndarjen e tërë Kosovës nga viti 1999. Në kohën kur do shpallet pavarësia Kosovës, qyteti Mitrovicës është kthyer prapë në qendër të vëmendjes. 4 vjet pas trazirave të Marsit, Mitrovica për shumë kë do të jetë qelësi i stabilitetit për tërë Kosovën. Por qysh e shohin mitrovicasit sigurinë e qytetit të tyre të ndarë? Është frika, nuk është lehtë. Znate kako se desio 17. mart. To ono špresioni najed. Mislim, ljudi nisu pričali, bilo je mirno na izgled, pa je odjednom to krenulo. Sješte, nuk është čet, tek njerste. Tamo gde imate izražene osjećaje nesigurnosti i nepoverenja između dve zajednice još uvek u sukobu, ajde da kažemo, otvoreno, onda i tenzije rastu. Gjendje aktuale është čet, mendoj është në koncentrimi madhe trupave të këforit policisë në mikot shërbimit policot Kosovës, është një pregaditje dhe vendosmëri që truhet poqa qëtësia më së këtë dhumë. Unë po shpresoj që kam e pas sigurit mjaftushme, në basë fjallëve, dhe më thonë për media që i kam në gjuhë, mirë po, prapë na e kemi një lojë frike, prapë, shpresoj që mos me ndohë që ka ndohën me 17 marsë. Kao komandir šefa policijske stanice mogu da kažem da mi obavljamo redovne patrole pešačke mobilne u celoj zoni odgovornosti severne policijske stanice. Mi smo tu da pružimo bezbednost za sve građane bez obzira na etničku pripadnost i nadam se znači, da neće biti nikakvih problema. Znači, možda političari znaju malo više od nas, ono što mi znamo, znači ne očekujemo za sada da će biti nekih problema. Čak nije apelujem će most bin pre eventualisht ndonjë provokimi dhe pre ndonjë dezinformata, se mund të ketë dezinformata në këtë situatë. Srpska zajednica na prostoru Kosova i Metohije je u izuzetno osjetljivoj situaciji. I izuzetno je podložna, možda je tvrda reč, ali ajde reći će manipulacijama. Shijetne doze e shqecimit të qytetarët, po ju që ato përmasën është sa propagandohet në medijë. Mi smo u stanju da se volimo, pa za 5 minuta da se mrzimo ili eto to, takav je temperament, znači. Pas në gjallë atë marse të gjithë kemi nëzjerë mësime, po ashtu dhe këfori policia unë mikot, dhe të shkem pregaditjet shumët mjera dhe kanë tjera urëra. Pa hajde uverite me, mene kao pripadnika srpske zajednice, da to neće da se desi.
Ali imajući na umu da je meni, kao pripadniku srpske zajednice, izuzetno teško da vam sad verujem nanovo i nanovo. Kad kažem vama, mislim na UNMIK, na međunarodnu zajednicu i na kosovsku vladu. Mi imamo pripremljen plan, znači, kao policija, KPS i UNMIK policija, znači da odradimo po tom operativnom planu sve što bude trebalo, na najprofesionalniji način. I kem bođeta pregaditet, na jem gašu mu balafaću sad, među to što otio nesre. Čelci su hsete se to što Mitrovica, znači kto me nađe od mir, me ndoj se me nađe od na tër Kosovo, sepse kaljet shmëri, nëse këto ka incidente, ka vunë, atëherë kjo mund të reflektohet edhe në pjesë tjera të Kosovës. Bile su glasni da će 1. februara svi da napuste. Videli ste prošle 1. februara, evo danas je 8. Proces je znači i još nekoliko dana i nedelje i sve vidjet ćete, uverit ćete se znači da su to glasine, da mi sigurno nećemo da napustimo znači službe, jer mi smo ovdje za bezbednost svih građana i to nam je jedini, odnosno najvažniji cilj u ovom momentu, da brinemo za bezbednost svih građana. Bez nas bi bilo vrlo teško da se, mi smo glavni faktor za bezbednost, znači ne mislim da će doći do napuštanja, moje mišljenje. Shpresojmë që krijimi i shtetit të ri të Kosovës nuk do të bie nën hijen e trazirave eventuale në këtë pjesë. Kjo më së shumti varet nga bashkësia ndërkombëtare, qeveria e Kosovës dhe qeveria lokale në Mitrovicë, të cilët janë zotuar se do të mbajnë rend dhe ligj në këtë pjesë të Kosovës. A luajmë futboll? Luajmë. Kanë të luajmë tërë. Te stadioni kanë. Poshosëm, ai. Zotni Hysaj, zotni Svilanović, po thot që situata do tjetë e komplikuar, do të mbetit e komplikuar dhe shumë nuk do ndryshojnë terenën. A është e vërtet? Po shqyqani, unë do të pajtohem me zotin Svilanović në disa pika dhe të ke funit nuk ka thënë diçka të re që ne këtu nuk e dim. Këto janë dhimbë të lindjes të një shteti, dhe do tjetë një periud në cilën do të ketë shumë sfida, si dikur që ka negociuar në Vienë, mund të them që shumicin e kompromiseve që Pala Kosovare i ka bërë për komunitetin sërb, janë motivuar shumë edhe nga gjendja në Mitrovicë. Kështu që në këtë aspekt dhe implementimi i pakës së Atisari do të varet shumë pikrisht nga gjendja në Mitrovicë, po une nuk besoj që ne duhet të kalojmë këtë fazë duke u përpjekur t'ja bëjmë njëri tjetrit problemet më të mëdha që më shumë të mbështetemi në doktrinën e NATO-t që nga njerë është më shumë paranesh në politikat e Ballkanit se sa një proces në cilin gjithë mund të fitojmë. Ne dim që është vështirë, mirë po gjithçka do t'jetë më vështirë sikur pavarësia nuk ndodhë. Dhe në këtë aspekt konsideroj që kjo është një mënyrë e mirë për të bashkëpunuar dhe në këtë aspekt Zotis Filanoviç nuk u përgjezi në pytjen e juj rrëth qështje se sa Serbia nuk e ka shrujzuar këtë moment për të nënshkruar një kontrat shumë të favorshme me bashkësinë evropiane. Normalisht do të ishte shumë e mirë nëse qështja e shpallis e pavarësisë Kosovës të ishte moment në cilin të gjithë do të përfitonin. Duket që në Beograd janë lidhë dy qështje, qështja statusit dhe e ardhmes evropianet të Serbisë. Ne konsiderojmë që do të ishte më mirë për Serbinë që së bashku me ne të aspirante më shumë në një ardhme të tillë, se sa që ti krijojmë njëri tjetrit më shumë probleme se sa që kemi nevojë dhe ashtu do të kemi shumë. Gospodin Svilanović, da vas pitam opet, zna se te shkoqe koje će kosovska vlada znači imati u sljedeći nedelja, ali možete da mi odgovorite na to pitanje kakve će te shkoqe srpska vlada imati u relaciju sa Evropom kad se Kosovo napominje? Znate šta, prvo će srpska vlada imati velike teškoće u komunikaciji sa sopstvenom javnošću, sa građanima Srbije i reakcije javnosti u ovom trenutku je dosta teško predvideti, a u spekulacije te vrste ne bih ulazio, ali samo hoću da kažem da postoji u srpskoj javnosti svest o tome da to nije tek jedan od događaja koje se svakodnevno događaju, nego da je veliki istorijski događaj i da je protivan, načelno rečeno, interesima srpskog naroda i u svakom slučaju protivan, verovatno, većinskoj volji građana. U tom smislu, srpska vlada pred velikim iskušenjem da upravlja procesom, dakle na terenu, govorimo o Srbiji, na način koji će omogućiti
omogućiti ipak održavanje jednog koliko toliko normalnog stanja u periodu koji dolazi iza datuma proglašenja. Dakle, i srpska vlada ima svoje iskušenja. Drugi deo tog iskušenja vezan je za Srbe koji žive na Kosovu, vrlo važan, čak suštinski, a treći deo iskušenja je ovaj o kojem vi mene pitate, to su odnosi između Evropske unije, naših prijatelja u Vašingtonu, Briselu, u predstavnicima Evropske unije i drugih faktora u međunarodnoj javnosti. U ovom trenutku, ja ću dopustiti sebi da kažem da postoji svest među ključnim zemljama članicama Evropske unije i to zemljama koje će priznati Kosovo i koje to najavljuju, u kako delikatnoj situaciji se vlada Srbije i Srbija kao država nalazi i postoji spremnost da se održi visok nivo komunikacije. U tom smislu su bili ovi predlozi o potpisivanju sporazuma o pridruživanju ili ovog političkog sporazuma. To se nije dogodilo, verovatno se to neće dogoditi narednih nedelja, potpisivanje ovih sporazuma, ali je moja ocena da će Evropska unija ostati i dalje otvorena za intenzivnu saradnju sa Srbijom, jer je vidi kao centralnu državu u regionu i probaće da pomogne Srbiji onoliko koliko je to moguće da prođe kroz ovo iskušenje. Ovo što vi eventualno pitate o tome da li će se eventualno u nekom trenutku prihvatanje pravnog statusa Kosova kao nezavisne države tražiti od Srbije da bi eventualno Srbija postigla neki korak napred prema Evropskoj uniji ili eventualno članstvo. Sada odgovor na to pitanje ne mogu da vam kažem ni ja, bojim se da bilo koliko bi govorio o tome može samo da spekuliše. Bilo je slučajeva da zemlje uđu u Evropsku uniju, a da zadrže teritorijalne pretenzije prema drugoj članici, konkretno to je bio slučaj sa ulaskom Irske, i da tek u kasnoj fazi menjaju svoj ustav. U tom smislu ja ću se lično zalagati da svaki korak napred koji Srbija pravi prema Evropskoj uniji ne bude opterećen zahtjevima koji se odnose na promjenu ustava ili priznanja Kosova, ali da svakako bude jasno svima da ono što se traži i od vlade u Prištini i od vlade u Beogradu, to je da probaju se svaka sa svoje strane da učine sve da spreče bilo kakve incidente, dakle ne agresivno ponašanje je ono što će se tražiti svakako od vlade Srbije, a siguran sam i od vlade Kosova. I mislim da je to najprecizniji odgovor na vaše pitanje u ovom trenutku, jer mnogo će zavisiti od te misije koju sam ja pomenuo kao treći stup vlasti, koja će imati velika ovlašćenja, čini mi se veća nego što u ovom trenutku ste možda svesni, zbog toga što su njena ovlašćenja sada, kako su dizajnirane, idu iznad onoga što je predvideo Ahtisarijev plan. To praktično znači u oblasti pravosuđa i policije značajno više nivo ovlašćenja, nadzora nad radom kosovskih organa u ovim oblastima, tako da u jednoj rečenici rekao bih Kosovo će sutra biti nezavisna država, drugo bit će podeljena država, treće imaće nivo suvereniteta manji nego što ga ima Bosna, odnosno međunarodni predstavnici će imati veće ovlašćenje nego što ga imaju u Bosni, ali je verovatno da ako uspe kosovska vlada i srpska vlada da ne bude incidenata i iseljavanja stanovništva i dramatičnih događaja, bit će funkcionalnija nego što je u ovom trenutku Bosna. Hvala za dne, Saliju. А още въртеят, като ще бъдам за тим Сфилановича, тиещ, содът на дъм той моса дипломатики, че да дърмер Сърбия, еве не се, не се, нук да трябва гойн медун, си ще подукат, содът на дъм той моса дипломатики, че кан ме имар бот на кът период? Бо, сега, като че промени любери, да махерето не консидирай се поента още му на кът, да тот, че i Serbia gjatë gjithë kohës insiston që Kosovën të ashes si një proces të jetë kompleks, madje edhe të kontribuoj në situatën për të kompleksuar edhe më shumë, për të bërë më komplekse dhe më të vështirë. Natyrisht, masat që mund të ndërmerë Serbia tash për tash nuk e në masat që rezikojnë qëfar do procesi në Kosovë, përves nëse nuk hynë ndo një aventurat, do të të që i përmeni dhe Zotis Filanovic, të agresivitetit, po ato si duke do t'jenë kërkesat të gjithë bashkisë ndërkombëtare që prej tyre të përmbahen të dyja palët, gjë që Kosova natyrisht do t'a bënë dhe qeveria Kosovës është e përkushtuar që këtë t'a bëjë. Ndërkaq, sa i përket asaj që përmeni Zotis Filanovic, ne duhet t'a dim se kjo faza e deklarimit të pavarësisë Kosovës është ende faza e parë e ndërtimit të shtetit në kuptimin që ne njëherë për gjithmonë duhet të ndohemi nga Serbia. Ndërkaq, faza e dytë, pavarësisht se do tjetë kjo një pavarësi e mbikëqyrur, është faza, do tëtë, relevante në të cilin e pastaj
në bashkëpunim me bashkësinë ndërkombëtare, madje edhe me Unionin Evropian do të synojmë që ta instalojmë një shtet demokratik. Mirë po, ata jonë këtu do të thotë jo për ta cunguar pavarësinë në kuptimin që tash ne duhet të konsiderojmë se kemi një pavarësi jo komplete dhe për të cilën nuk ja vlen tash të angazhohemi, por në kuptimin që kjo është faza, do të thotë e parë e lindjes së shtetit, apo e lindjes e cila nënkupton ndarjen nga Serbia. Më tutje ne do të shohim zhvillimet që do të jenë. Unë jam optimist, them drejtën, personalisht konsideroj se institucionet e Kosovës janë të përkushtuara që ta ndërtojnë një shtet funksional, madje edhe tek qytetarët e Kosovës është arrit një pjekuri. Unë nuk besoj se mund të kemi çfarë do të razirash, unë nuk besoj se qytetarët e Kosovës janë ata që mund eventualisht të bijnë në provokime të caktuara, pavarësisht se ne nuk e përjashtojmë mundësinë ose nuk duhet përjashtohet mundësia që mund të ketë diçka të tillë. Por unë po e shoh këtë proces si një proces jo as kompleks, do të thotë natyrisht nuk dua tash ta simplifikoj si të tillë, mirë po jo as kompleks sot që të kemi çfarë do frike që të hyjmë kësaj rruge. Gospodin Prorokoviću, jel će politika vlade Srbije s Kosovom uopšte menjati u sledećih meseca ili godine? Pa ja ne vidim prostor za promenu politike Srbije prema Kosovu i Metohiji u narednim godinama, možda čak i u narednoj deceniji. Odluka koja je pripremljena u Prištini znači će tektonski poremećaj na Balkanu sa vrlo neizvesnim ishodom u narednim godinama. Mi smo do sada imali 4 stuba stabilnosti na Balkanu, 4 principa po kojima je bivša Jugoslavija funkcionisala. To su završni akt Badinterove komisije, to je Dejtonski mirovni sporazum, to je rezolucija 1244 i to je okvirni sporazum iz Ohrida. Proglašavanjem nezavisnosti od strane Albanaca, Kosovo će u očima albanskog javnog mnjenja biti nezavisno, ali Kosovo neće biti država, niti će biti subjekt međunarodnih odnosa, pritom će biti prekršena direktno 2 od 4 stuba stabilnosti na Balkanu, rezolucija 1244, završni akti Badinterove komisije iz 1991. godine, druga dva će biti indirektno narušena, stvara se jedan vrlo nestabilan okvir za buduća dešavanja u regionu, za koja ja mislim da se mogu prevazići jedino direktnim dijalogom i razgovorima. I u tom smislu mislim da su kosovski Albanci izgubili priliku da naprave istorijski sporazum sa Srbijom, jer u budućnosti kada se bude razgovaralo o ukupnim srpsko-albanskim odnosima, mislim da se taj dijalog može preneti na nivo Beograda i Tirane i da se na takav način može zaobići Priština. A takođe, ako govorimo o mnogim dešavanjima na Kosovu i Metohiji, mnogim aspektima krize koje će uslediti, mislim da se dogovor može tražiti na relaciji između Beograda i Brisela u nekim narednim godinama, jer Brisel preuzima većinu odgovornosti i nadležnosti na Kosovu i Metohiji. Jedan i drugi proces vode mimoilaženju kosovskih Albanaca i ja prosto ne vidim da se u budućnosti, sa strane gledajući, ne kao aktivan učesnik političkog života u Srbiji, da se u nekoj bliskoj budućnosti... Ajde da pravimo debatu malo. Urna za dnjusaj, keni me thonë diçka? Jo, do me thënë, unë ide jo vetëm 4 shtylla ose 4 arsye se si ne mund t'ja bëjmë njëri tjetëri tjetën ma të keqe. Pikrisht problemi është e qasja. Nëse dëshirojmë t'a shfrytëzojmë këtë moment për të bërë diçka më të mirë për rajonin, edhe për Kosovën, edhe për Serbinë, edhe për Serbët e Kosovës, është ky ai moment. Nëse dëshirojmë të implikojmë aspektet të tjera, dhe me thënë, se cila pal do të ketë gjithmonë ndë një letër të mshefë në përgjepa për t'i bërë problemin një tjetë. Po unë nuk konsideroj që kjo është interesi, yun as interesi Serbisë, as i rajonit. Ma dje nga njerë e kam përshtypjen që kjo qasje qeverisë Serbisë ndaj Kosovës nuk ka të bëj shumë ndaj Kosovës, sa ka të bëj ndaj relacioneve të branshme në teatrin politik dhe të koalicioneve. Për ndryshe e kam vështirë ta kuptoj se si Kryeministri tashëm i Serbisë në vitin 2004 e ka përkroh mekanizmin e posaçëm për Kosovën që t'i afrohet integrimeve të BE-s. Ma di natë kom kujtohet që këshiltarin e ish Kryeministri të Kosovë, zotin Todorović, që është nga partia ti, e ka instruktuar që të marrë pjesë
në mbledhjen e njohur të selanike, ndërsa pikrisht sot, kur ka fituar partnerit i Tadi që është kundër në shkrimit të kse parë. Pra ndaj dhe me thënë, unë di shumë njëra se si mund t'ja bëjmë njëri tjetrit jetën më të keqe, po nuk për ndëgjë këtu se si mund t'i ndihmojmë njëri tjetrit. Në këtë aspekt, konsideroj që qasja jonë du t'jetë pozitive, jo e mbyllur, dhe shpresojmë që do të gjejmë partner në Beograd për këtë punë. Gospodine Proroković, kako možemo mi da pomognemo jednim drugima, a da ne da blokiramo? Je li to moguće? Naravno da je moguće, ali to onda mora da bude stvar razgovora i kompromisa. Isto kao što je Jerusalim i jevrejski, i hrišćanski, i muslimanski, tako je Kosovo i srpsko i albansko. I mi moramo razgovarati o nizu pitanja, ne samo o političkim stvarima i statusu, nego i o ekonomiji, trgovini i svemu ostalom, kako bi napravili jedan stabilan okvir za srpsko-albanske odnose. A kako se to može ako Srbija planira da blokira Kosovo, na primjer, na međunarodnim institucijama? Srbija brani svoje pravo, ceo svet počiva na nekim principima i nama to niko ne može osporiti. Ono što je bilo zabranjeno na Balkanu od 1992. godine do danas, sada vidimo da je kosovskim Albancima dozvoljeno. Ako je dozvoljeno rešavanje albanskog nacionalnog pitanja u regionu, ja se plašim da će to otvoriti sva ostala nacionalna pitanja u regionu i odvesti nas u destabilizaciju, ukupnu destabilizaciju prilika na celom Balkanu. A kakvu soluciju vi predlažete onda? Gospodine Svilanović, kakvu soluciju predlažete? Ovako, ja bih prvo hteo da kažem da sam sa pažnjom slušao gospodina Hiseja i slažem se sa njime i nadam se da će i kosovska javnost čuti ono o čemu je on govorio, a to je izrazio optimizam, ali je izrazio veliku meru opreza u procesu koji dolazi. Jedna faza je završena, to su bili statusni pregovori. Sad ulazim u drugu fazu, to je proglašenje nezavisnosti, proces priznanja i teškoće koje će to izazvati. Sa druge strane bih vas zamolio da pažljivo čujete ono o čemu je govorio gospodin Proroković kada je rekao da i on vidi izlaz u procesu, on to taj izraz nije upotrebio, ali ja ću reći, poststatusnih razgovora. Dakle, i u trenutku kada Kosovo proglasi nezavisnost, i u trenutku kada čitav niz zemalja u svetu prizna, Srbija to neće, bit će otvoren prostor, i ako je ovo stav vlade Srbije, mislim da to treba da pozdravimo svi, to je ta spremnost da se razgovara o životnim, konkretnim pitanjima koje će na terenu da se pojave iz dana u dan. Dakle, zamislimo da razgovaramo o dana za godinu dana. Kada jedan zemljotres protutnji kroz naše emocije i kroz emocije Albanaca na Kosovu i Srba na Kosovu, i dalje će biti neophodno da se taj dijalog nastavi. Dakle, ja se zalažem za poststatusne razgovore koji bi trebalo da korak po korak ove probleme rešavaju. A što se tiče međunarodnog okvira u kojem će se to događati ili regionalnog okvira, mislim da je dobro da budemo svesni. Sjedinjene Američke Države su priznale ime Makedonije. Makedonija i dalje u Briselu ne može praktično ni na jednom regionalnom ili evropskom skupu ili NATO skupu da se potpiše svojim imenom zbog pozicije Grčke. Ali učestvuju u dijalogu i taj dijalog je upravo ovih dana vrlo intenzivan. Mislim da bi bilo dobro da i Srbija i Kosovo shvate da će u godinama koje dolaze morati da sede zajedno za stolom i zajedno sa svojim ostalim susedima da razgovaraju o ekonomskim temama, o životnim pitanjima vezanim za život i Srba i Albanaca. Dakle, taj dijalog je od suštinske važnosti bez obzira na odluku koja će biti negativno pogledu priznanja Kosova. Zadnjih sa juna. Po, unë e konsideroj që kjo është një qasje shumë realiste. Zoti Svilanović që përndryshe rjedhë nga këto hapsira dhe duket që e kupton realitetet pak më ndryshe se disa njerëz në Beograd, unë absolutisht pajtohem që ne s'mund ta mohojmë gjeografinë. Dialogu dhe tjetë aty dhe pas statusit, nuk shë arsye. Dhe për publik kosovar të asëqarojmë, nuk është kry dialogu me Serbina? Jo, për kundrazi, u folë këtu për dialogun e pas statusit, mësë haroni gjithku në ish Jugoslavi kja pun ka ndodhë, ma djedhen me Slovenisë, cila tani është mandatori BES, bisedohet me Kroacinë rrëth konteksteve kufitare, po e një të asëgjër rrëth me Kroacisë dhe Molizi rrëth për Vlakës, e po që u përmenë të emri Majzdonisë. Këtë qasë, mirë po kom probleme me faktin që para se të bisedoj Beogradin me Prishtinën, po kom frikë nëse do të bisedoj me Zvete, sepse partneret në koalicion, presidenti posa zgjedhur dhe kryeministri ka ndallime qenësore se si duhet të shohin të ardhmën e Serbisë, sidomos vizavi BES. Nëse kjo gjë do të ndodhë dhe njërë më të kristalizume në Beograd, do të ishte shumë ma letë për Prishtinën që të ketë një
një partner i cili e shet të ardhme në karshi integrime vërë Atlantike. Gospodine Prorokoviću, mene interesuje šta će se desiti praktično sa nekim stvarima kao šta su, na primjer, šta će se desiti sa radnicima srpske nacionalnosti koji rade u kosovskoj policijskoj službi? Da li će vlada Srbije da ih prinudi da ne rade više za KPS? Nešto konkretno kao to? Prvo da kažem da ne verujem u poststatusne razgovore sa albanskom stranom. Ja sam više ovo rekao kao jednu hipotezu, ne kao političko opredeljenje mene ili vlade Republike Srbije. Ja verujem u statusne razgovore sa albanskom stranom koji će uslediti posle izvesnog vremena i to je moj lični stav. Mislim da je u interesu i Beogradu i Prištini da ti razgovori budu između Beograda i Prištine, jer samo ukoliko dijalogom dođemo do rešenja, ono je održivo i ostvarljivo. Ukoliko se bude Priština mimoilazila nekakvim dogovorom sa Briselom kako status Kosova regulisati u narednim godinama, što takođe ne isključujemo, opet ćemo imati problema u toj srpsko-albanskoj komunikaciji. Što se radnika srpske nacionalnosti tiče, Srbija je demokratska država i Srbija nikoga ne prisiljava apsolutno ni na šta. Na pojedincima je da donose odluke kako će se u konkretnim situacijama postavljati. Na nama je da poništimo odluku koju će doneti parlament Kosova i da počinjemo da jačamo naše institucije na terenu koje će da obezbede sve elementarne uslove za srpsko i ostalo nealbansko stanovništvo na Kosovu i Metohiji koje priznaje Republiku Srbiju. Institucije koje sada funkcionišu, institucije u Beogradu na Kosovu i Metohiji, neće se povući, njihov broj će biti veći i njihov rad će biti na terenu mnogo, mnogo intenzivniji. To je jedini način da se Srbima na Kosovu i Metohiji pomogne. Ono što sam mogao da vidim u medijima prethodnih dana vezano je za neke akcije Hašima Tačija. Ja moram da podsjetim da je i Basri Plana bio poslanik Socijalističke partije Srbije, da je i Milošević imao svog Sejdu Bajramovića, pa ti ljudi ništa nisu doprineli u srpsko-albanskoj komunikaciji, kao i u prezentaciji nekih albanskih interesa u srpskom parlamentu u Beogradu 90. godina. Isto je tako i sada. Srbi nemaju poverenja u institucije u Prištini, Srbi imaju poverenja u institucije iz Beograda. Mi ćemo sve uraditi da im obezbedimo normalne uslove za život i funkcionisanje u narednim godinama i kako bi obezbedili njihov opstanak na prostoru Kosova i Metohije. Këtu tash e shohim ato që përmenu Ilbiri, se këtu i kemi 2-0, njëri është shumë racional i zotis Svilanovi që e shë edhe të procesin në mënyrë shumë reale dhe Prorokovićin, i cili në një farë mënyrë pasta i e korizion kolegun e ti se nuk pranon kur farë dialogu pas statusor. Dialogu pas statusor është i domës dërshëm sepse ne do t'jemi partner të barabar dhe jeta duhet të vazhdoj, ne duhet të kemi kontakte. Madje Serbia ka edhe dhe të interesa dhe të jetike në Kosovë në kuptimin se ka përfaqësues të popullit sërbë që jetojnë në Kosovë dhe ata duhet të kujdesen për poblën e tyre, dhe une në këtë rafshën e kuptoj komunikimin dhe dialogun që do të këtë qeveria Kosovës me qeverinë e Serbisë. Ndërka që sa i përket, ta është vetëm deshta ta korizhej në këtë rastin e Zotit Thaci, do të të gjestet që Zotit Thaci i bëjbën kove të fundit e të cilet a i tërheq paralelet me disa që kanë ditur sërbë të quajnë si shqiptarë të ndërshëm, ndërka që tashti të rrëheqin paralelen që kemi edhe sërbë të ndërshëm që identifikohen me ndonje tradhtin dhe i popullit të tyre. A, qashtu? Po nuk është qashtu se konteksti është tjetër. Ju duhet të adini se cila ka qenë politika e qeverisë Sërbisë në atë kohë dhe cila është politika që u dhejtë sërë Zotit Thaci. Politika që ne u dhejtëshim është një politikë integrative dhe të që përpiqe që ditë në grejë sërbet në sistem dhe që sërbet një farë mënyre të jepë garancë ose të ofroj garancë për jetë më të mirë, dhe të të me integrim dhe jo me ndarë dhe segregim të tyre. Ne nuk e shojmë Kosovën si stabile, dhe të të nëse nuk do t'i kemi sërbë të integrum. Dhe për këtë arsye, qeveria Kosovës punën dhe Zotit Thaci është i përkushtuar dhe unë jemi bindur se
Këto nuk kanë qenë vetëm gjeste për të manipuluar mendonjën nga sërbet e Kosovës, po kanë qenë gjeste vërtet të përkushtimit real që sot zoti thotë që e ka dhe vetë edhe gjithë qeveria Kosovës. Mirë, po mitifat, qeveria Kosovës nuk po mundet mi binë sërb medaljën zgjedhje, nuk po mundet, qka do të bëj në këto rastë, si që po thotë zoti prokuror, që veç institucionit e Serbisë veç do të forcohen. Unë nuk besoj, unë nuk besoj se mund të forcohen, unë besoj se pas statusit, ne do të kemi qasje të ndryshme në fondet monetare, ne do të kemi një zhvillim, do të thotë ekonomik, sepse ne tash të jemi si një uj që rrin, do të thotë një uj moçalik, sepse nuk kemi pas kurfar zhvillimi 3-4 vitet e fundit dhe me statusin dhe me njohin. Do të thotë me shpallën e pavarësisë dhe me njohin e Kosovës, ne do të kemi disa akcese në fonde të caktuara dhe injektime financiare serioze që do të zhvillojnë Kosovën. Dhe sërbet që jetojnë në Kosovë, në një moment jam i bindun se do të vrejnë se ardhëmëria tyre është në integrimin në Kosovë dhe kjo jo vetëm për arsye se do të tradhtonin Sërbinë, por në kuptimin që nesër ata do ta shohin prapësirisht vetën të integruar në Evropë së Bashku me Sërbinë dhe Kosovën. Do të ne do të jemi konkretisht për shembull se shërbimet e shkollimit edhe të shëndetësisë vazhdojnë me qenë aty ku janë Sërbisë, edhe me qenë shumë afër sërbëve. Nuk do të jeni, ju keni me siguri, ju e keni dëgjuar për institucionet do të thotë paralele. Me siguri keni dëgjuar edhe qëndrimin e zotit Rykër, i cili para disa ditësh u deklaru se vetëm të institucionet që do të jenë legale, do të jenë institucionet që janë të vendosura në Kosovë, do të thotë. Çto është thënë që 8 vjet? Është thënë që 8 vjet, mirë po rrethana do të ndryshojnë. Ju duhet ta dini se 8 vjet Kosova ka qenë pas status të zgjidhur. Dhe ka qenë, themi, një tampon zonë, një zonë e lirë në të cilën Serbia ka mujtë gjatë gjithë kohës të pretendoj se është sovranë në këtë teritor, ndër kas pas shpallës pavarësisë ajo më këtë nuk mund të bëjë. E sidomos pas njohjes, jo në pas shpallës, po pas njohjes. Automatikisht institucionet... Po nuk është problemi, a do t'i dalim, shikoni, strukturat e sigurisë nuk janë në duart e qeverisë së Kosovës, ato janë në duart e ndërkombëtarëve, dhe këto institucionet paralele më shumë janë të përqendruara në këtë problemin e sigurisë. Ndërkaq, sa i përket problemit të administrimit, ato struktura do të vyshken vetvetiu. Unë e konsideroj se ato nuk mund të jenë të armën funksionale në Kosovë. Izvolite, gospodin Prorokovic, imam pitanje za vas. Da li je u stvari vaša strategija formirati neformalnu mrežu srpske opštine na Kosovu, da integrišete u srpski entitet na Kosovu i da investirate toliko da budete mnogo više napred nego kosovske institucije u sljedeći godina? Pa neće to biti neformalna mreža srpskih opština, to će biti vrlo formalna mreža srpskih opština i jedna od mera koja se jednostavno mora preduzeti jeste raspisivanje lokalnih izbora za konstituisanje novih skupština opština na teritoriji Kosova i Metohije. Shodno našem ustavu, Kosovo i Metohija je južna srpska pokrajina sa 29 lokalnih samouprava. Jedinice lokalne samouprave moraju imati svoje organe vlasti i zbog toga lokalni izbori na području Kosova i Metohije jednostavno moraju da budu raspisani. Neki od tih sedišta opština će biti dislocirani, nije moguće imati sedište srpske opštine u Suvoj Reci, ali sedište opštine Suva Reka može na primjer biti u Gračanici ili negde drugde, već kako se taj operativni plan bude razvijao. Mi imamo nameru da... Jel će se u stvari iz ovih izbora izabrati demokratski lideri srpske zajednice? Pa to zavisi od građana. Pravo kandidovanja će imati svi punoletni građani stariji od 18 godina. Kako će izgledati lokalni sastav tih parlamenta, koje stranke će u kojoj opštini formirati većinu, to ipak zavisi od birača. Mi ćemo nastaviti sigurno da investiramo, mi ćemo pokušati nešto da uradimo kako bi se otvarala nova radna mesta u srpskim sredinama. Nešto je to lakše u 4 velike enklave, dakle u Štrpcu, Gračanici, Kosovskom Pomoravlju i severnom delu Kosova i Metohije. Nešto je to teže u malim enklavama, pogotovo u poljoprivrednim sredinama, ali onoliko koliko nam budžet bude dozvoljavao, da, nastavit ćemo sa finansiranjem. A kako mislite to da postignete bez saradnju sa kosovskom vladom? Jesite vi uopšte sarađivati da to postignete sa kosovskom vladom? Pa ukoliko ne priznate jednu od temeljnih odluka
parlamenta Kosova i Metohije, onda sa tom vladom jednostavno saradnje ne može biti, jer ukoliko saradnje bude, onda je to bilateralno priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije od strane zvaničnog Beograda, što do čega jednostavno ne može da dođe, ne danas, nego ja ne vidim da može da dođe u narednim decenijama. Tako da ponavljam, mi ćemo imati jednu vrstu institucionalnog paralelizma i na međunarodnom planu i na unutrašnjem planu. Na nama je da Srbima obezbedimo sve uslove da ostanu na Kosovu i Metohiji, da svoj sistem razvijaju. A mnoge teme će se posle te odluke same po sebi otvoriti. Ako svi insistiraju toliko na legalnosti, ajte da vidimo šta je bilo sa procesom privatizacije. Ja sam imao priliku o tome da razgovaram sa mnogim međunarodnim zvaničnicima, sa albanskim zvaničnicima poput gospodina Ahmeta Šalje. 117 privrednih subjekata koji su, čije osnivački obrtni kapital potpuno došao iz Beograda. Krajem 80-ih i početkom 90-ih je privatizovan u ovom procesu kojim je rukovodio UNMIK, pa ako se neko toliko zaklinje u institucionalizam i legalnost, dajte da vidimo šta će sa tim biti. Dakle, niz je ovakvih pitanja i niz je stvari koje su se dešavale u poslednjih 8 godina, koje svoj epilog moraju da dobiju, da li nekim političkim Mogu samo da se vratim na ovo pitanje izbora. Da li na sudu? Da vas pitam, Marko Jakšić iz Srpskog nacionalnog veća je izjasnio da će Unijom Srpske opštine da pretvori u Srpski kosovski parlament 15. februara. Znači, hoću da znam, je li Beograd podržava ovaj gest? Ne, ja vam ponavljam, dakle, nema nikakvog srpskog nacionalnog parlamenta na Kosovu i Metohiji. Mi moramo raspisati izbore za pokrajinski parlament. Srbija je država sa dve pokrajine, isto kao što postoji Skupština autonomne pokrajine Vojvodine, tako mora postojati i Skupština autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Proglašavanje nezavisnosti jeste duboko u neskladu sa rezolucijom 1244. Pravni osnov za organizovanje sistema lokalne samouprave na koji se UNMIK do sada pozivao i zbog čega nisu organizovani niti lokalni niti pokrajinski izbori na Kosovu i Metohiji, jednostavno će biti prekršeni. Srbija mora neke mere da preduzme. Prema tome, ja sam mnogo više zagovornik toga da se raspišu pokrajinski izbori koji će biti organizovani onog dana kada budu organizovani izbori u autonomnoj pokrajini Vojvodini, dakle u maju mesecu. Slagaću vas, mislim da je 11. maja, da konstituišemo parlament, skupštinu autonomne pokrajine Kosova i Metohije, posle toga izvršno veće autonomne pokrajine Kosova i Metohije i da onda te institucije nastaju po ustavu i zakonu nesmetan brat. Zadnji Brkorović, po tregonče investimentnog dot doljen, srbt e kosovës dot inkurajuhon me, dhe më thonë me votu për zgjedhjet Serbisë jo të Kosovës, sa kanë me qenë suksesshëm, sa kemi mujtë ne me ofru alternativë tjetër? Po, unë thash ma por që shpresoj që i noti nuk do tjetë doktrina në relacionet tona. Po nëse do tjetë një lajmë i keqë për gjithë ne edhe sidomos për Serbët e Kosovës, nëse qeveria Beogradit angazhohet që të ketë i noti me Prishtinën deri në Serbinë e fundit në Kosovë, besoj që kjo është një lajmë shumë i keqë. Në këtë mënyrë... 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 Me sa dëgjova zotin proroku i që ai pikrisht u angazhu që Beogradit përjashtohet nga implementimi i marrëveshjes e Atisarit. Gjithë ne e dim që pako e Atisarit është të shkruar në atë mënyrë që nënkupton bashkëpunimin. Aty ka shumë shka e cila pritet të organizohet dhe implementohet në mbikëqyrjet pikrisht nga këto struktura të BE-së, Shtetet Bashkuara, të cilat planifikojnë ta njohin Kosovën, andaj këto janë masa të një shteti cili thirret në legalitet dhe shkon kundër legalitetit dhe shkon sidomos kundër shumicës e shteteve të BE-së dhe Shtetet Bashkuara. Në fakt mbetet të shohim deri në zgjedhjet lokale të Serbisë, a do të qëndroj kjo qeveri gjikuar dhe nga fakti që po ndëgjojmë qasje shumë kontradiktore që e përbëjnë këtë qeveri. A mendoni ju që ndonjë qeveri e arshme në Beograd do të ketë ndryshim në dekadën e arshme? Apo shini që ka ndryshime në qasje për Kosovën? Nuk di, nuk kisha hezitu që të komentoj në gjaret atje, është e drejtë shtetarëve të Serbisë që të zgjedhin qeverinë e tyre, po gjithsesi nuk besoj që
interesi i Serbisë është që të vazhdoj një politik të vjetër të kontradiktave me rajonit, me fqinë dhe me Bruxellin e Washingtonin. Unë do të kisha dëshruar personalisht dhe shpresoj shumica e elitës politike në Kosovë që në Serbi më në fund gjërat ndryshojnë. Gospodin Svilanović, u početku prošle godine vi ste predložili da Srbija treba da upotrebi Atisarijev plan u svoj korist da bi avancirali svoje pozicije u teritorijama gde žive srpska populacija. Jel mislite da ste uspjeli da utičete na mišljenje srpske vlade sad kad smo pred preglasavanjem nezavisnosti? Da li mislite da će na kraju krajeva Srbija angažovati da na Atisarijevom planu da dobije beneficije ili će biti totalni bojkot tog plana? Ja ne mislim da sam uticao na vladu Srbije, ali sa druge strane mislim da bi trebalo da zahvalite gospodinu Prorokoviću na ovome o čemu je govorio. On je rekao nekoliko konkretnih, vrlo preciznih stvari koje se odnose na položaj, odluke i akcije vlade Republike Srbije. Ja moram priznati, za mene su to nove informacije i ja sam mu također zahvalan na tome. Ja razumem vašu prvu reakciju koju sam čuo od naših sagovornika u Prištini, koja je negativna, ali mislim da bi u ovom trenutku i ja i oni trebalo da za trenutak zastanemo i da razmislimo o tome da li zaista treba tako negativno reagovati, jer evo vi me upravo pitate da li će vlada Srbije primeniti akcijski plan i ja verujem da bi odgovor gospodina Prokovića bio da je taj plan za Srbiju mrtav i da ga ona neće primeniti. Sa druge strane, ovo što ste čuli su konkretne akcije koje naravno možda u prvom trenutku iritiraju Albance na Kosovu ili vladu Kosova ili naše sagovornike u Prištini. Sa druge strane, ako pogledate, to nije tako daleko od Ahtisarijevog plana. Ahtisarijev plan predviđa zajednicu opština i to o čemu on govori zaista nije toliko udaljeno od toga. Ono što je za mene važno, to je da u ovom trenutku kosovska javnost shvati da će mera demokratičnosti i ocena u celokupnoj međunarodnoj javnosti biti najviše davana u skladu sa tim kako žive Srbi, zatim kako žive Srbi i Albanci na Kosovu. U svakom smislu, i kada je pitanje kriminal, i organizovani kriminal, i narkotici, i stabilnost i bezbednost. Ako ova odluka vlade Srbije, o kojoj gospodin Prokuć govori, organizovanje izbora, doprinese tome da se jedan Srbin koji danas živi na Kosovu osjeti bezbednije, sigurnije i odluči da ostane, nemojte da budete tako negativni da odmah na prvu loptu to odbacite. Dakle, ja prosto hoću da kažem, u politici su veoma važni simboli i u toliko odluka o kojoj govorite o proglašenju nezavisnosti je ogromno značajna nivou simbola. Život donosi jako mnogo teškoća, otuda također, kada vlada Srbije kaže mi nećemo priznati i poništit ćemo vašu odluku o proglašenju nezavisnosti, također govorimo o simbolima. Ali sada smo otišli nekoliko koraka dalje u ovom razgovoru i ja mislim da to bilo vrlo korisno da svi čujemo. Dakle, ako je konkretan akt organizovanje izbora koji će omogućiti, a to ste vi gospođo rekli, da se prvi put imate zaista demokratski izabrane u jednoj demokratskoj proceduri predstavnike Kosova, ne mislim da bi trebalo imati takav gard i da se derogira nivo suvereniteta koji vlada misli da posjeduje u trenutku proglašenja nezavisnosti, ali stvarno apelujem da se prihvati svaki gest vlade Srbije, koliko god iza njega stoji retorika koja vašim ušima ne prija, ako taj gest doprinosi da Srbi ostanu, da se osjećaju bezbedno, pa makar to značilo komunikaciju sa organima... Ako srpska vlada kaže da nećemo pričati na poststatuskim u poststatuskom vreme, a vi kažete da se treba, mislim... Ko ovde postavlja gard? Da li ste vi čuli da gospodin Proroković u sljedećoj rečenici govorio o stanju u elektroprivredi, govorio o stanju u procesu privatizacije, praktično izrazio spremnost da razgovara o procesu privatizacije. Da li je to dijalog? Za mene jeste. To teme možda nisu najprijatnije u ovom trenutku za kosovsku javnost, ali su teme. Dakle, zato stalno govorimo o toj razlici između simbola i reči na jednoj strani i akata, gestova konkretnih na drugoj strani, merite šta svaki konkretni gest donosi. Meni se čini kad neko kaže spremni smo da razgovaramo o procesu privatizacije, da to u stvari konstruktivan pristup. To otvara upravo o čemu ja govorim. Ja sam rekao da su to poststatusni razgovori. Gospodin Proković je rekao ne, to nisu poststatusni. Ali ako su razgovori, treba
moraju da budu prihvaćeni. Dugod postoji mrvica dobre volje da se o konkretnim stvarima razgovara, dobro je i trebalo bi da svaka vlada na Kosovu to prihvati, dugod vlada iz Beograda nudi razgovore o konkretnim pitanjima. Za Dizali, u cilja do tišin prioritetet e će veri ston me bisedu me Beogradin. Për shkatot për anonim? Këto që i përmenëm për shamull procesin e privatizimit, unë konsideroj se këtojnë mistifikime që egzistojnë ende dhe sot e kësaj ditë dhe të cilat i shfrytëzon qeveria e Serbisë, ne e dimë se çfarë ndryshime kanë ardhur me ndryshimet kushtetuese të vitit 1989 dhe me mosat e dhunshme dhe me integrimet e dhunshme që janë bërë të kompanive kosovare, do të thotë me kompaninë serbe dhe ato i kanë trajtuar si kapital të Beogradit. Mirë po, dhe të të realiteti tash është tjetër dhe Serbia tash nuk ka drejt që të thirët në ato. Sa do të që ajo mund të thirët, dhe të inicioj biseda për atë qështje, mirë po ne të gjithë i dim ato dhe dokumentacionet jënë dhe besoj se kjo qështje mund të zgjidhet dhe nuk është farë problemi, mirë po nuk është mirë që të bëhen mistifikime në këtë rast, dhe të se këtu të ashti delë se zoti, ato që po anë zoti Prorokovic është dhe të se tash pasuria e Serbisë është plaçkit nga një qeveri që tash është e Kosovës, dhe se tash ajo po privatizohet duke u përjashtu dhe të shteti Serbisë ose qeveria e Serbisë që participon në atë pasuri. Realitetin në Kosovë është tjetër, këto janë çështje që janë rregulluar me disa rregullore administrative, urdhëresa administrative dhe këto janë nënshtruar një procedurë të caktuar, madje edhe legale, me pajtimin e zyres ligjore në New York, kështu që nuk është kjo vetëm ndonjë veprim arbitrari të qeverisë së Kosovës. Mirë, për çka do të ishit interesuar me fol me Serbinë? Ata i qitën, domethënë prioritetet e veta do të jenë të interesuar për privatizim. E ju? Ne për shembull jemi të interesuar për zhvillimin ekonomik, do të thotë. Thjesht të kemi biseda, do të thotë për çarkullimin e lirë të mallrave, për çarkullimin e lirë të kapitalit, do të po me siguri jo as lirë. Jo as lirë, sidomos në fazën e pas statusit që po paralajmërojnë se do të ketë sanksione. Okej, okay, zotni Hysaj Una. Po un do ta kisha kuptuar qasjen e zotit Prorokovic, sikur Beogradi ishte realist dhe të bënte një akt guximi politik që do të ishte rëndësishëm edhe për shoqërinë serbe. E kjo është kjo do të ishte që Beogradi ta njihte i pari pavarësinë e Kosovës. Në këtë mënyrë do të mund tjetër lejon e ta përfundoj. Në këtë mënyrë do të mund të impononte madje edhe agjendën. Por Serbia e ka humbur rastin historik që ta bëj këtë. Prandaj me siguri që do të ekzistojë mundësia për të vazhduar bisedimet për mësmuar gjeografinë, mirë po për shembull për Kosovën, çfarë do lloj bisede po statusi do të kishte agjend tjetër. E para Beogradi do duhet të bashkangjitej shumicën e shteteve BE-s, shteteve të bashkuara që tani Kosovën. E dyta, do duhet si gest vullnetit mirë të bisedoj për zhdukurit, ndoshta edhe për kompenzimet që janë bërë gjatë me shkatrime gjatë luftës. Mos harroni, janë mbi 120.000 shtëpi të shkatruara të shqiptarëve në Kosovë, për mbi 1 milion njerëz të deportuar dhe shumë shkat tjetër të cilat regjimi Milošević i ka shkaktuar Kosovës. Mirë po, për shembull Beogradi po arrin me bloku diçka si privatizimin e Prezovicës. Domethënë, nëse Beogradi mundet me bë kaq, në rregull, po kam frikë se nëse vetëm vend ku serbët dhe shqiptarët takojnë këtë ditë është në borë dhe me skijën Brezovicë. Gospodin Prorokovic, ju hoćete da reagujete? Svako otvaranje dijaloga na relaciji Beograd-Priština podrazumeva i otvaranje statusnih pitanja. Ukoliko dođe do proglašavanja nezavisnosti od strane parlamenta u Prištini, ja ne vidim nikakav prostor za razgovor. Jedina adresa zvaničnom Beogradu u Prištini za razgovor i za saradnju bit će kancelarija UNMIK-a. Mi ćemo onda i o privatizaciji, o nizu drugih stvari morati da tražimo svoju zaštitu pred međunarodnim sudovima. Ja sam jako nespokojan sa tim šta će se dešavati u narednim godinama u regionu. Znate, ja nemam nikakav problem da dođem u Prištinu. To što se mi razlikujemo u puno pogleda i politički i u stavovima, to je jedna stvar, ali ja nikom ne dugujem ništa. Nemam problema niti sa humanitarnim, niti sa krivičnim, niti sa prekršajnim pravom. Mogu da idem svuda, mogu da razgovaram sa mlađim ili starijim političarima u celom regionu i zaista iskreno verujem da
pregovori nemaju nikakvu alternativu. Proglašavanje nezavisnosti može biti jedna od etapa u razvoju prilika na Balkanu, ali jedna od etapa koja ne može da traje beskonačno dugo. Pitanje pregovora i našeg dogovora o koegzistenciji i suživotu se vraća na dnevni red. Na nama je da kažemo da li za 5, 10 ili 20 godina, ali imamo jedan primer iz Bosne i Hercegovine koji nam je pokazao da bez saglasnosti tri zainteresovane strane. U ovom slučaju bi bila samo dve zainteresovane strane, srpska i albanska, ali u Bosni je malo komplikovanija situacija. Bez saglasnosti tri zainteresovane strane ne možete pokrenuti ništa. Taman za to zapela i cela međunarodna zajednica u nekim trenucima, uključujući i Rusiju i Kinu. Pone bese që para kusht për biseduar dhe se gjesti vullnetit mirë do t'ishte hapja ambasada. Ndoshta në këtë mënyrë do të mund të akordoheshin agendat dhe intereset për bisedimet më të tjeshme. Gospodin Proroković, që se otvorati ambasadu? Ne, ali pazite, iz svega što sam do sada govorio, ja sam govorio o tome da mi moramo potpuno da provedemo naše ustavne norme i neke članove srpskog ustava koji govore da morate organizovati svoj sistem na teritoriji Kosova i Metohije. Nikakvih ambasada neće biti, bit će srpskih institucija u većem broju nego što su danas, bit će srpskih institucija sa mnogo većim budžetima nego što je to slučaj danas i sa mnogo većim uticajem nego što je to slučaj ali zar, danas. Zar to nema ne nikak... košta srpskoj vladi? Naprimjer, čitala sam da Štrpce košta 7 puta više kao opština iste veličine nego slična opština u Srbiju. I zar to neće da košta mnogo vladi Srbije? Je li to realnost? Pa znate šta, to je naša stvar sa jedne strane. Sa druge strane, mi moramo ohrabriti Srbe da ostanu na Kosovu i Metohiji. Od 99. godine do danas je vođena jedna politika takozvanih duplih plata, duplih primanja koja jeste opterećivala budžet, ali ja ne vidim ni jednu političku stranku u Beogradu koja je protivna tome, jer smo mi visokim primanjima morali da zadržimo lekare, pravnike, učitelje, pogotovo u malim sredinama, morali smo zadržimo tu društvenu, intelektualnu, političku elitu u srpskim sredinama, ma šta to značilo u malim selima koja broje 200, 300 ili 400 stanovnika. Sada moramo krenuti novi list i moramo Srbi... parama da održite zajednicu? To je bio prvi korak. To je bio prvi korak. Drugi korak je integrisati te ljude potpuno u srpsko društvo kako bi se osetili korisnim delom jednog sistema, a to se najbolje ostvaruje daljim investicijama i na jedan poseban način na koji je rađeno u nekoliko slučajeva, a to je da ti ljudi budu deo sistema koji će nešto proizvoditi, doprinositi kako više ne bi bili samo budžetski korisnici, nego kako bi mogli da žive od svog rada. Zadnje pitanje za vas. Vi se pozivate na rezoluciju 1244, ali u isto vremeno Srbija ne prihvata dokumente koje izlaze iz te rezolucije, kao UNMIK-ove pasoše i kosovske tablice. Jel će to nastaviti isto kao i tako? Isto kao i sad? Ne, spor vezan za tumačenje rezolucije 1244 smo mnogo puta do sada imali sa ljudima koji su rukovodili UNMIK-om. Mislim da je pravo mnogo više na našoj strani nego što je bilo na strani UNMIK-a, ali kada već govorimo o rezoluciji 1244, evo, nedelja je prava prilika, 17. februar, da sam Joakim Riker pokaže koliko poštuje rezoluciju 1244. U njegovom mandatu je da odmah poništi. Ali vi niste poštovali, ako niste primili te dokumente, niste prihvatili. Ja sam vam rekao, mi možemo da raspravljamo i debatujemo sa UNMIK-om šta je u okviru 1244 i šta nije u okviru 1244. Često se ispostavljalo da su odluke koje su, na primjer, donosili Steven Shook ili neki prethodni šefovi UNMIK-a u dubokoj nesaglasnosti sa rezolucijom 1244, pa smo imali apsurd da su ljudi koji su postavljeni da implementiraju međunarodne norme, te međunarodne norme kršili. Ali evo, u nedelju neka pokaže Joakim Riker koliko poštuje i koliko je privržen 1244.
na pitanju da li će poništiti odluku parlamenta Kosova na šta ima pravo i na šta jeste obavezan ili neće. Pa ćemo videti ko koliko poštuje rezoluciju 1244 i kojoj je koliko posvećen. Vidjet ćemo. Zanimisaj, na... Po në besoj nëse dikun nuk është respektuar rezoluta 244, kjo ka qenë pikrisht e demonstruar në njërë eklatante në Mitrovicë. Në me thënë, Mitrovica është dashur të funksionoj si pjesë integruese e Kosovës, nuk ka funksionuar në njërë tilë. Unë shpresoj që do të ishte një lajmë i mirë, sikur të gjithë të provojnë, ta kuptojnë këto që do të ndodhë në njërë të pavitushme, pra shtetësinë e ashme të Kosovës, si një moment për të përfituar dhe jo për të bllokuar, dhe unë kisha dashur që në Serbit kemi një fqin i cili nuk shkon gjithmonë kundër botës, sepse nuk është mirë as për ta, as për tjertë. Zahvaljujem se studiju i Media centru u Beogradu i gospodin Svilanović i Proroković koji ste čekali dok se ova veza upostavila. Zahvaljujem vam se mnogo učestvenju u debatu. Gjithashtu i falenderoj zotni Hysen dhe zotni Salion për marrjen pjesën debat. Kjo lidhja jon e parë që e bojmë direkte lidhja televizive mes Beogradit dhe Prishtinës. Shpresojmë që edhe nëse spajtohemi këtë lidhje të dialogu dhe të bisedës e të debati do të vazhdojmë edhe më tutje. Për gjith juve që do të nga shkruani, mund të abëni këtë në info@jetanekosov.com. Deri të jetën e ashme në një Kosovë të varur apo të pavarur. Natën e mirë. Andri, a pa mirë në Kosova në Amerikë. Andri, Kosova. Këtë natë jeta, unë jëmë Casey Cooper Johnson, imigrant Amerikan edhe përndryshe dëndër Kosovës. Këtu ishini sheshi Nana Tereza në qendër Prishtinës, ku ndoshtë nuk shihet atë shumë, po është një atmosferë plët emocionuar, sepse të gjithë njerëzit janë duke pritur me festu këtu shpallin e pavarësisë të Kosovës, që me shpresh ndodhë mbrenda disa ditë. Mediat ndërkëmtarë gjithashtu besojnë edhe shpresojnë që ka me shpall pavarësi në këtë javë këtu, sepse kanë ardhë me qindrë gazetartë edhe kamermanët prej gjithë vendet të botës për me mbëllu këtë manifestim. Të gjithë hotelet të Kosovës, edhe besam janë shumë hotelet të në Kosovë, për herë të parë, kretë janë të mbushër plët me medjat huaj. Këtu në Hotel Grand, natë është qenda për informimin e medjave, që sigurisht ka menaja të gjithë informata që na të gjithë dojmë me ditë për pavarësi. A keni një lajma të re për pavarësia këtu? Ashtë... Po du me gjithë kush edin kur shpallet, ka manifestohet. Në gjove që është press center. Për momentin, janë 652 gazetartë huaj ardhë në Kosovë, edhe pritit që edhe një 829 tjeret ka më ardhë dherë në vikend. Tu jam të prege ditë shtratin për disa gazetartë të New York Timesit, që nuk e kanë rezervu hotelet me kohë. Një sen që kam sigurt, është që kitë festimi ka me qenë pavarësia mai publikume në historinë e krejt pavarësimeve gjithë botës. Për shembul, kur Amerike e ka shpall pavarësin e vetë në 1776, ka zonë, sa kamerët ka qenë aty të regjiru? Edhe në Britanie madhe, kër ata kanë bo pavarësi, apo mendon që BBC World ka transmitu? Jo. Në Kinë, para 3.000 vjetë, kër ata kanë pas pavarësi, po mdoke që ka qenë një person aty të vizatu pavarësin me laps, po kjo letër o të shky mas 500 vjetë. Por tash, edhe në këtë kohë modern, me televizionet edhe medjet botnore, as tash nuk ka pas qatë shumë interesim për pavarësimin e shtetet më të reja. Si Kroaci dhe Bosnia, Kroata kanë shpall pavarësi, ka qenë luft, edhe o kohën të për rezikshme për me gjiru atje. Në të njajtën kohë, Macedoni ka shpall pavarësi, pa luft, po ato nuk ka në transmitu as në televizion Macedonve. Para disa vitve,
Timor Lindor u pavarësu, po kjo është shumë largë me fluturu, e prandaj kjo manifestim nuk ka pas shaq shumë publicitet. I fundit, Malezi kanë votu për pavarësi para 1 vjet e gjys, por aty nuk kanë qenë as gjys e gazetarëve që janë sot në Prishtinë. Po një makina të këmantë. Po pse atëherë janë media të huaj qaq interesum për pavarësinë e Kosovës? Një arsye e garant është krejt shtyrjet që janë bënë në vitet e fundit për pavarësinë. Ju e dini që prej 2005 janë paralajmëruar disa herë pavarësi, edhe rështysh gjithherë. Për shembull, në prill 2007, liderët e Amerikës dhe Kosovës na kanë paralajmëruar që pavarësia do të shpallet në qershor. Po kjo nuk e bo, fatë Rusin. Masën dhe erdhë Bush e tha në Tiran me një herë, po nuk e bo. Prapë në 10 ditorë kanë arë shumë medjet të huaj për me pa pavarësi me shpalla atëherë, po prapë nuk e bo. E tash janë edhe ma shumë medjet. Ndoshtë nëse nuk shpallet këtë vikend edhe shtyhet deri në Mars, do të vinë edhe ma shumë atëherë. Ja. Mirdita, a bën një burek me mish, lutem. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po një arsye tjetër që vinë mediat huaj shumë në Kosovë tash, është që ata presin shpërtimin e dhunës kër shpallë e pavarësia. Po, ekziston një frikë që shpallën e pavarësisë, edhe krejt ato festimeve e shqiptarve me kalashe në ajer, ka me provoku sërbët Kosovës, që në fakt janë kundër pavarësia. Atër do të ketë plet telashe dhe trazirët për me gjiru pe Balkanin edhe me knaqë shikusit botënore lajmet në bromëjës. E dim që ka ata dojnë për lajmet. Gjaku, a do të na shikon neve krejt botë në ditin e partë pavarësisë? Me gjakë e zjarë. Për shembull, edhe në 10 ditorë, këtë ato gazetarët kanë artëm për me këqyrë a kanë a e dhunë, por veç ka qenë një farë protest e vogël, edhe ata janë këthy në shtëpi pa gjiru. Tash ato medjet huaj kanë parla e mru, që nëse nuk ka plët dhunë, ata do të dalin në rrugë e me protestu vetë. Veç e parë. Unë për vete jam të mendu se shka mund të bëjmë na për me dhonë një imazh ose pamje të pavarësis pak ma lezeqëm se sa gjaku. Për para e kam pas një plan perfekt për me bëjmë një akt madhe shtore në ditën e pavarësis. Se e kam rritër flakt për 4 vjetë duke premtuar popit që kisha prejat flakt gjatë në ditën e pavarësis. Mirë po, për fat keqë, para 6 muaj jam sulmuar egrësisht prej morat, edhe për çështje familjare isha detyruar të prej flokt paraprakisht. Sot, këtë akt patriotik nuk është aq madhështore e mo. Kam dëgju që diku është tash përbën një baklava e madhë, një tënë, sa mirë. Edhe diku është tjetër për përgjedit një statuje shumë gigantik, një farë fjallë anglisht që krejt mund të nënshkrujmë. Shumë mirë. Shnet paqë. Po tash e kam një ide tjetër për me thyrë rekordin e Guinnessit me rentgen matë madhë në historinë e botës. Na dim që sheshi në nëntërese është ishtrymi me blokët të kines, radioaktiv. Dhe ditën e pavarësis, gjithë do të mbledhimi këtu. Do të qesim një farë letër fotografike në atë shumë i madhë. Duhet me ndajt gjithë kush qetë për 5 minutë mos me livis hiq. Atër do të delë rengen matë madhë në historinë e botës. Por edhe ma madhështor, kam vendosë një sen për ne qytetarë thjeshtë me bo si kontër grupë për pavarësia, që ne e dim me bo shumë mirë këtu në Kosovë. Bebat.
Prandaj ju lutem të gjithë qytetarët kosovar me festën pavarësi pa kondom, duke bërë bebet pavarësisë. Edhe për ju media të huaj, s'keni me pas gjakët razjerët, heqim ma atë ide. Nëse doni me pas pamjet interesant për me gjëru, juftoj lirisht me ardhë tu në parkën në Gërmi, e me pas të gjithë neve të u bo për hajër pavarësisë me thonjën vjetër, boni dashëri e jo luftë.